Përse disa lloje të djathërave kanë vrima? Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Ndryshe nga sa sugjerohet prej vitesh në filmat vizatimor, vrimat në djathë nuk bëhen nga minë. Edhe pse ato nuk janë as rezultat I çlirimit bakterial të dioksidit të karbonit, siç pretendon shkenca popullore. Shkencëtarët më në fund kanë zbuluar pse djathi zviceran ka vrima dhe duket se gjithçka varet nga sasia e papastërtisë në kovat ku mblidhet qumështi. Nëpërmjet kërkimeve laboratorike, shkencëtarët zviceran përcaktuan se grincat e vogla të sanës janë përgjegjëse për vrimat. Instituti Bujqësor I Qeverisë Zvicerane Agroscope thot se grincat mikroskopike të vogla të sanës bien në kovat e grumbullimit të qumështit dhe shkaktojnë vrima më të mëdha gjatë pjekjes së djathit. Procesi I prek vetëm disa lloje djathi zviceran, si emmental dhe apenzel. Agroscope pohon gjithashtu se kjo shpjegon pse vrimat në djathrat zvicerane janë ulur gjatë 15 viteve të fundit. Procesi I mjeljes dhe grumbullimit të qumështit po automatizohet gjithnjë e më shumë, ai është gjithnjë e më I pastër dhe përmban më pak grimca san. Shkencëtarët arritën në këtë përfundim duke shtuar grimcat e sanës në qumësht dhe duke monitoruar pjekurinë e djathit në laborator. Industria e qumështit vrimat në djathi quan sy, ndërsa djathi pa vrima njihet si djathi I verbër,